une coupe avec Dieu ici. Parce que là, moi, ce qu'on dit, tout ça comme bon. Vazhdoj me pikën e tetë të rendit të ditës. Shëtimi i pari për e kliqet për mbrojtjen nga dhunën e familje. Koncepti dhunës në familje është temë më kurrexhoni. Dhunë familje normalisht që kuptohet ushtrimi i forcës fizike mbi një antar të familjes nga antari tjetër i familjes. Por edhe dhunën psikologjike, verbale, seksuale, dhunën ekonomike, po ashtu edhe izolimin. Qitja nga banisa për bashket, mës hyrja apo mës lejimin e banisën e për bashkët e disa vepra tjera. Nuk është pjesë e vetëm e kulturës sonë, po është pjesë e kulturave në mbarë botën. Në familje bacën nuk është e shëndoshë, nuk është e mirë. Pse? Qo se bënë dhunë në familje, harmonia edukatës familjare lërgohet. Nuk është e sënosh, se thmija si të njën, për shemën, mamin e vetë të kajtë, ajo është katastrofë. Respect for human rights, for democracy, starts at home, starts with ourselves, with our own behavior, and how we behave in society, in our communities, in our family. Trafikimi me qenë njërzore për e parësht para pa si vepër penale në vitin 2001 me një regulore të uniko. Dere atëra nuk është njoftë, dhe me thënë në Kosovë si vepër penale pas në vendet e rajonit. Trafikimi me qenë njërzore përfshin transferimin, rekrutimin, transportimin e personave nga një lokacion, lokacionin tjetër, me që nën kushtet e kërcënimit, shantajit, mandej, kërcënimit për jetë dhe forma të tjera. Gjithë një realisht, dhe më thanë, dhe jo vetëm vajzat dhe djemë, dhe më thanë, mund t'jenë viktima trafikimit. Vetëm se përsa i përket aspekti gjinor, dhe më thanë, balanse për çfarë shërbime, dhe më thanë, është trafiku personi. Për dresa një prej formave të trafikimit është dhe kidnapimi i rastit, gjithsesi që kjo nuk kupton se viktimat të trafikimit, dëmë thënë, nuk janë të fajshme. Dhe kur farë problemi, kur farë, unë e ku më të ishtë. Aj më shqipët dhe doge shumë që po më tanë. Unë nësë jam njëftë për para, një më shku me mësi të sigur a ere që Marta ishë në atëherë, e me mësi të Marta. Fillën mirë kemi kalu, që jemi Martu, në që atë fillën mirë shumë. Mas tre mujve që më martum, janë njësi problemi. Pasha zotë, bashën bështu, hajgore, e lafe, ma betë këtë, ka gjatë furët për shaman dhe për qina vje, qënë vje që kjoja, unë e për vetë se kësha ditën. Një tamin të shira jemë ka qenë motër medicinale. Sotë ditë isho motërët medicinale edhe aqë lakë muaj që të shira jeme ka qenë shumë, shumë e madhë për motër medicinale.
përfshirë ndimu pacienta që në smut, pacienta në ndim dikujt. Ka shumë faktor kemi në gjenë, cili e vinë diri të dhuna në familje. Mund të jenë faktor individual, por ashtu edhe social, pra shoqëror. Dhe për fat keq, kjo dhuna ekonomike, bashkë me dhunën psiqike, tani është një fenomen që po çfaqet në shoqërinë tonë për gjeneratën e tretë. Kësh përdorimi apo abuzimi me alkohol, kësh përdorimi edhe me droga, gjithashtu. Unë gjithmonë ku nejt në shpe, ajo dal, ajo dal. Aj kur e dal, ajo ordë dhe ti që të kutë si qartë, ordë të hi, mërëna. Si qartë a du që, të së po di që shë. Së nga dhe që pina, dhe që në pijana është. Aj vetë që të kutë, edhe ma kur vike, vike në 12 natës, 12 nuk ka orë. 12 natës në vike, që të 12 natës, punë ju u që dhe qa vikin 12 edhe unë bloke për murit, të pështet, e gjverë që shumë ka. Problemet e gjelozis, sidomos në zona rurale, ku gratë nuk kanë pas mundësi të dalin asë nga shtëpia, asë në kopsht. Janë si gjelozia, Pelezajke, jo ty s'po më ndonë, ty do në ti tërkanë, se mu jo. Jeni s'kja pet, ty s'u ngonë mu, ma shumë ngonë të atë familjes tina, se mu. I do në ti këta, mu jo. Qa ty linë ke problemi gjithëherë. Gjithmonë, unë e shtëpë i tina, kur dishka me prejkë dhe aje loke me shajë, gjithë dhe sen, e ke prejkë ke këqyu në dritare, je dalë në bërë, ke bështë, ke këqyu dikun këshia, po. Pasha zote, une e këm desh me shpirtë, po folëm realitet, e këm desh, në shpirt. Kur nuk e kumbenuan këto anë, për shemëll, grunë që mënë më mërtëra, dikush, për shemëll, edhe henë, për shemëll, këty në sanë me në gjitë, që i për të sanë, vesh mu më shfurti që jam nërvëzu në gjitja, për shka për shemëll me në gjitë, edhe ato me morë, për shemëll, me morën, me të mirë, dikush pejë, pej dikuj, për shumë pej qinës mave të dikuj, aja ko presjen pej dikuj që nuk gëdzan se aja e kishë ka zu realitet. Me përfundimin e luftës, qfaqen traumat, sindromi post-traumatik. A, valove, nërëzëm, ato, une, e kam ato, se se më hoj, qka kam, jam, nuk e di. Vetë, za ja lufta, për shamon, a qysh ora ke vërbune, nuk e dive që jam nërvaz. Apo më kupta, po jam kësishëm më njëra, apo më kupta. Kujtoj që femra është ajo që përtrin jetën, së pari, ajo që sjell diçka të bukur, një zë i ambël dhe një shpresë për të ardhmen, sepse gjithë një buran, është një burim i pashtershëm për jetën. Ajo gjithashtu është një mprojtëse e asaj që ka krijuar. Për mu është, gruja është dysheme e shpijës. Ose, shme thonën, pak është me thonë tra e shpijës, po dysheme e shpijës, që e manë shpijë. Me ka kërë, edhe me thmi, edhe me misjaci, edhe me këtë. Hala, gruja jaj, mu një këmë 53 jetë me të hala, mu në këmë pritë unë gjë.
A zona nuk e pritja ato. U qona me përpare e bëj kafë. Aja qëtë përpare e bëj kafë. Mu shumë shok të atë, që shvetja marru. E dhe lavon e kam, kam shokin më të mishë ato. E që saj me të në trive që duhet me marrë pjesë edhe atë. E ti muve, shokin ma ingushtit, e jetës. Valla mos me pas harmoni, ajo 53 vjet me musë kishë bo. Ajo kishë bo. Pas vdekjes së prindëve të mi, nuk unë pas të rejim, i më të me gjithë punë, ka një kulli punë për më punësu dikunë. Që determinu se farmëri është kriteri ekonomik dhe jo mërqeni aty në qoftë individuale, qoftë familjare, po edhe jo edukimi arsimore mjaftushum për me qëndë vendishme për pasurat e trafikimit. Shumë shpesh, dhe më thënë, ka ndohë që tjenë, tjetë dhuna familjare, dhe më thënë, shkak që ajo të ikë nga jo familje me idejnë që të gjejë diçka më mirë, po dhe më thënë, përfundon e manipuluar nga të tjerët edhe në fund të trafikuar. Sometimes by people who are most close to them. Shumica raseve ato premtohet martesa, bashkëtojnë me personat saktuar, mandeja ta detyrojnë të punojnë. Si kamerierë, valtare, në ndonjë prej pare dhe me sandej përfundojnë në format të ndryshme të kërcënimit, mashtrimit, lajthitjes, me qëllim që ato të detyrojnë për shfrytëzimin e seksi. Pas trafikimit të narkotikëve dhe armëve, trafikimi me njerëz është një prej dukurive më fitimprurëse të njerëzve që merren me veprimtari kriminale. Pas unë e thash, i gjyrim në të porta, që më qëngë e që më falë. Se në avokat e tam, kur këmë fyrë në tonë, në këmë mëjtë me aspegu këtë sa në qyfë të në këku. Në në që, i më rënë krevet, të është këmë burë më të rëqinë. Në të dëshira, qaj dhe aj, unë i bësha, po mu, unë vikë edhe pak se, se rënë se mi bo dhe qa, mi ka thonë me bo, në këmë mëjtë. Tashte, natën u qëjke është në dytë natës. është në dytë natës, është unë qëtëke këjtë qysh e gjveshtë për jashtë në në përë. A i ma të varë pushka, i tash nuk po ditë qa dhe. Me që ata, unë përpona e për masë, ka 4-5 gjithë mi në kompost, për dheve që qatë maltretë. Kush këllim punën, unë kërë së më gëzu me lëpi bustë. Gjethë të duhë me lëpë bustë e mi e shkërën. Se mi po të elmusha apo diqka, ti e dolë me dihanë. Se qërë buzë po t'ka zëvinë. A në kërës këmë uzu me lëpija, apo me hangëra, dhe që duhë mësë mi prikë buzë, e me vazhdu që ashtë. Në e këna që një jetë, unë të në i kësha rrugën, fortë mirë, 300 euro edhe kënej me kombë i masha, 240 euro, 500 e diska euro kisha rrëvën, edhe në dilëshën të aman. I banën punët, diska që shbohen si një fshator, i banën punët mirë, edhe që shtë shkoj. Statistika në numri është mjaft i lartë, kur të thotë mjaft i lartë, se të në Kosovët, 1.070 raste ka ndodhë vitin 2007.
1077 raste ka ndodhë vitin 2008. Pashtu edhe në këtë 9 mujore është mjaft i ngritur raste. 6 mujore në parë, prej janari deri në qeshor, nuk ishte një numër i lartë rasteve. Mirë po, këta 3 muj e kanë kalu ata 6 muj, dhe është një raportim mjaft i lartë i raste dhunës familjare. Fakt, unë kisha me thënë që numri i raportimeve ka ra, unë mendoj që është maj madhë numri në Kosovë, por numri ka ra, e pse? Ishte një periudhë kur filluan raportimet me një numër shumë të madhë, dhe më thonë, filluan gratë të kenë besim në institucionet tona. Por ky besim ka ra, edhe duhet të shpjegoj pse. Raporton rastin në polici, ka ndodhë që edhe në polici s'ka gjithë për kraje, pastaj nëse ka gjithë për kraje, ka vazhdu rasti dhe ka ardhë çështja drejt të gjykata, mirë po gjithmonë në gjykata ka pas një mos për kraje për këto raste. Kosova sa për këtë dhunës të familje, është një pjesë e mozaikut të shtetë balkanike. Në kemë këtu asa shumë asë më pak, është e për afrët gjendje me shtetët tje balkanike, nga që mendoj që edhe vendet ku kanë një demokraci shumë atë zhvilluar të dhëmë, atë e ndoshta ka dhunë shumë atyre për familje, po atyre bëhet publike shumë e letë edhe masë atyre shumë ma efikase. Trafficking and domestic violence is not anymore the taboo tema. Okay, that's right. It's not anymore taboo tema, and it's not issue that belongs only to the one group of people, or the issue such as domestic violence that belongs only to the family. It's not anymore the private issue. This is the crucial role that has been played by the civil society. The problem of human trafficking is not only a problem in Kosovo, it's a problem that affects millions of people's lives around the world that fall victim to trafficking, primarily women. And it can be seen in every region, including in the most developed European countries. Për këtë statistikë që nga viti 2001 deri në 2006, duhet ta cekë që mbi zotëran numri më i madh i viktimave nga vendet e jashtme, kryesisht nga Ukraina, Moldavia, Rumania, Bullgaria, ndërsa nga viti 2006 deri në vitin 2009, numri i viktimave kosovare është rritë. Kjo për faktin se në vitin 2007 patëm hyrjen në Bashkimin Evropian të disa shteteve të Ballkanit, edhe marrjen e masave të policisë Kosovës, rritjes efikasitetit. Kena pas edhe operacione përbashkëta në disa shtete, kena pas operacione përbashkëta cilat kanë rezultuar me sukses, edhe ata faktikisht janë befasuar me nivelin edhe përgatitjes pjesëtarëve të policisë tonë, po edhe të institucioneve tjera në drejtën përgatitjes për me luftu këtë lukurin. Në vitin 2001, viktimat e identifikuara kanë qenë 172, në vitin 2002, 39 viktima, në vitin 2003, 70, në vitin 2004, 58, në vitin 2005, 71, në vitin 2006, 65, në vitin 2007, 39, nërso në vitin 2008 dhe 2009, numri është nga 29 viktimat e identifikuara. Dhe nëse në polici, për shembull, në paraqitur 100 raste, gjatë verifikimit mundet me rakë numër në 70. Dhe nëse ne ngrisim 70 aktakuza në gjykat, gjykata mund t'i shpallë fetor të zonë 50, 20 me i liru. Dhe për shifni, prej një qenë 70, 50. Dhe ju në fund, i keni për shambull 50 raste kërë në shpallë fetor një azot dhe në gjyku. Dërsa keni një fillim që ka qenë policime një qenë raste. Diçka keq. Atë në morra e punë, se unë një punë së këmë gëzirë një prej kërë. Për mu s'ka pas asë ditë, asë natë. Asë këmë ditë kur ka lindilë, asë kur ka prëru një burë ka qenë për mu atë. Edhe në gjithë më në friku më nëjtë, që ja ku një zonin mu, unë e më të të shumë. Kërë më për punë e këmë gjetu në ndërtare, që të rështë me funin për të gazetarë,
edhe kërë morë aty e këmë gjithë ndretore. Edhe kërë pisha aty ishkona e parë korrika aty, edhe ishkona në të këshyrë. Në thona ne pisa kogi, e këmë zonën trak tak, edhe e këmë prunë aty që ka hibër e ty bo. Edhe aty e këmë hupë kontrolën. Aty më hinë një farë gjelëzije, aty më hupë një farë besimin dhe e saj, edhe ka përcyme atë farë, sa mënë nuk e përseriti, edhe u pajtum me atë farëpune. Tane e dyta nuk u shku dë mëni, mas dë mëni dite e këmë zon apet, në dretore, po në banjo, atje përët ku është, për shumë, ku e ke banjën pesa koki, e ke që në të volin që pinë kësi kofe, se s'ka muhë një mërinë kështë, edhe u hypë në të volin, për me këshyrë në thonë ananej. Edhe e kun vetë që ka u bo, valoje, po kam qefë më më lëshue. Ta në s'kish ku mja onën, tha po kam qefë sa më më lëshue, dha mua. Edhe aty të ne e këmë rejtë, e thash më tha qështu, veç nuk e ku, ja këmë, ja të ka të rëbloka, edhe thash më se pesërit, më se vëlloj, thash të reje, në rejvull. U shku mas 3-4 muaj apet e këmë në zonën, në qatë farë pozicioni ku u këmë edhe maherët, edhe atëherë e këmë rejnën. E që këmë rejë kesh. Ka ndodhë një mashtrim i shoqës, atë që i këmë besuën. Filova une për pastrimin e gota, pastrimin thash në qofë se ka nevojë edhe për vecin me pastrua që më kanë ljazëm që thënë për një kashore bukën. Por në mbrëmje nuk e kumë ditën, ka premtu që do të më qënë të shpia vetë që pa në onën, shpit vetë, i kumë besu, edhe në fund nuk kumë ka leju, mos i kanë dalë, persona tjerë, do më thonë që ata personat që kanë qenë aty që kanë. Pije kush ka hangër, kush ka si. Ajo mi ka pronë, personat më ka që atë dhomë, ma ka mbyllë derën, atëherë ju më kanë panik në frikë të madhe, njësa edhe kontrolën talën me hupë në atë moment, që ka do të ndodhë tash, s'ku mujtën, s'kum pas shansë mu munduën për dritarës që shme ikën, nuk kum besuën për saj që do të më banë ashtu dishka, u munduën me një, me do spreja, me do sene, me zërë me më dhanë alkohol me pijen, jam lërguën, e këm lërgu kryët, anësh, këm qëti, këm thënë të lutëm, lërguën, nuk du me punuën, vetëm lirëm, ju lutëm, vetëm me dalë prej aty jitë. Nuk këm pas rrugdalje, adë natër në parë, Kryesisht veprat më të shpeshta që ndodhen është lëndime trupore. Vrasjeve vitin 2008 kanë qenë kontes dhune samirjale, 8 raste, ka pas rastje të vetvrasjes, e që cilja ka ndodhë nga problemi i familjes, tentime vetvrasjes, nga problemi ka artë si shtytja, po si motiv, nga problemet e familjes, ka raste karnosja me armë që janë raste më të shpeshta, dhuna psiqika është më të shpesht, ka raste të cilat janë edhe këto
mjaft shpeshta largimin nga banesa përbashkët. Një fakt shumë i mirë që Kosova sot e ka një koordinator nacional për luftimin e trafikimit në qenë njerëzore, cili ka tregu një gatishmëri shumë të fort për të marrë me luftimin e kësaj dukurie. Për mes misive rajonale, cilat i kemi në 6 drejtorit rajonale, ne i vizitojmë her pas here, mandej organizojmë kontrola edhe në urdhresa gjykatave për të bërë të dia trafikuesve të mundshëm, edhe viktimave potenciale që ne jemi këtu dhe ne do të ndihmojmë nëse ato në uniform janë viktima të trafikimit. Pastaj në prokurori janë caktuar në secilën prokurori prokuror të caktuar të cilët si prioritet e kanë trafikimin në qenë njerëzore. Roli i këtyre mbazë ditimeve është që nga fillimi i procesit e deri në përfundim gjatë gjithë procedurave ligjore, përfaqësimin për gjykata dhe procesin e strehimit eventual nëse ka nevojë ajo deri në reintegrim të plotë në shoqëri. Qëse mund më pushur në gjëtën pak, qëse ban. I ka shper qatë natë që kanë dërke, e në konë me natë në vanë, dojë asë di që e kesh kërë, që e kanë posë. I në shku këna natë dhere në të në vejtura. Në në vejtura, i në që, i në shku, në shpe. Kër më shku në shpe, aje kënë në mire që dëmë dhejtorat natës, që atë natëm ka qitë në përë. Të më shëtit, rëzërës shpes, këtë shumë përënë. Ju veshën, se më pas dhe veshën a dëmë, që a mëjtë më bodë diqka dhe në ndimë që a mëjtë me. Pia tuhet, jena Himrana, më kalon 3 orë për mure, pështetën këjtë. Ato e dim ka thonë ajtë dhe berë, edhe ja ka nisë në qatë shufën që të thash, ja nisë në lungë dhe muve në. Më fëtë e qitë të vëndë. Shufën me lata me ato, ja nisë në cikë muve. U shku mas 3-4 muaj apet, apet e kom në zonën qatëfar pozicioni ku u kon edhe maheret, edhe atëhere e kom rejnën. Ja kom gjithë për fjaksh, ja kom rejnë, edhe s'ka posë rrimat nëtë. Edhe nuk e di as vetë që të janë kon atyre të kuzhinë, se po këpëta, e që të jeshëm, aje që të, unë isha që të. Ja dhe që këmë mëri ato, kovët, në i buni kaj kofe. I tha që në kaj kofe, edhe të bisedim të ashtë të të kanë zara liteta, po këmë tënë, edhe mështim përshamë të reja. Edhe këmë mëri me më ato, ne që në të gëri, po më thetë, valoaj, hupi, usare, nëta, po këmë tënë, nuk ishë më këmë jara, po këmë tënë, edhe ishëm të tipi kovët. Edhe ma të më ka hupë të kontrola. Edhe ishë pini, që të pjenë që pishë i kohë, dhe s'ke shumë rrimë, edhe e këmë kapu në hekër, në fatë dhe dona, dhe kësi që shlerojnë në buvër me peru, e këshëm, këna nalë ke ujtë, i është dërejshëm. E veshë këmë kapu. Pasha që atë e vlajtë, ka vishte tuti, paka, ka vishte preti, ka në shtë në pazën, kush ka mujtë, edhe në ndojë me kohënën. Për shama dhe vëmëtën, ka shte të tukë të i pak, ka shte edhe kjo ka të zanë dhe vëmëtën. E edhe këmë prekë për shama, nere këmë prekë që të, nere shte në gji, nere këtë, edhe këmë prekë edhe dyjerë në shpotla. E edhe, ja këmë gjithë dhe nere përgjurë këtë, i këmë posë pak, që të sedi këmë posën. Edhe këmë gjithë dhe këtë në gëj, edhe këmë asishtë dhe pak guan, ja këmë asishtë, edhe ja këmë rëjë. Për qëta? Unë ka lijë, durë të dhe kanë,
edhe ka vazhdu në ka dijet me dana trupin të hem e ka nëzhen plen edhe ka fillu në ka dijet tri u është ashtu ka më pushu pike duhan dhe vazhda i ka pe plus në ngoj ishtë i këtë donat, shafë cigirin edhe apet vazhda i këmë më ndjeke trupin one një mujdet në përmjeku më nejtë këtë më kanë një mund më kanë shëru pasha që atë e vlajtë ka vishte tuti paka sa dhe vishte preki ka në shtë në pazën kush ka mujtë edhe në ndorë më kanë Po vejtën që ma shumë s'ku mojë. Kuja ka njësë më të ikë. Që kjo këtë janë, ato e di shufërën. Që kom nga përje, me që shufërë kom gra. Nuk e di, në kry, se ishë në kry i kara. Une, në kupa, dhe di në sënë s'këmë, asë ku i këmëra, më asë ku di të që ku i bëmë asë e që. Kështë e shumë për kësë e vëtanë, që di shkara? Ta shpë di që shumë thonë me shumë fërë. Po në si sa kjitë, si që në përë? E thëmë Me që ata, i këmë ra, edhe mos këmë dita që këmë bënë. Masa me i nej, ka ndohet që që në tukët, për i fri jetë që po që uhet, e këmë posë shkrejbë zëndërë. Se dajnë e këmë pijan e. Këmë posë shkrejbë zëndërë, në këmë di që jam në ba, e di që e këmë gju shkrejbë zëndërë, kështë të dëzeste, këmë në dhejtë shkrejbë zëndërë, këmë gju, edhe mos. Më ndohë për ashtë të kumënajt në shkollë. Shkollë shpisë. E o konë një bucë ato e bucë e plinit. Konë ato dhe... Ftoj zëvenskë ministrin Ramonaj që para deputetëve të këvendit të prezentoj projekt ligjë. Të nderuar deputet. Kam djenë që në këtë sesion plenar të Kuvendit e Republikës Kosovës para jush të paraqes projekt ligjin për mbrojtje nga dhuna në familje. Qëllimi themelor i këtij projekt ligji është mbrojtja nga dhuna në familje me anë të mosave të posaçme ligjore, krijimi mekanizmave adekuat për mbrojtjen, mbështetjen dhe rehabilitimin e viktimave. Më falni që se bënë, pa kuj. Unë pysë shqiptarët e Kosovës, ku është ajë familje shëjtë, ku është ajë qëndrim që kemi pasë më herët, e unë mëndoj se ajo është prekë shthellë, sepse përshihet edhe situata me dhunë në familje, edhe me trafikimin e vajzave të reja, me trafikimin më brendshëm me vajzat të reja, se si ku kemi ardhë, ku jemi të shku ne si shqiptarë që kemi pasë gjithmonë familjen, si një institucion të shenjtë. Unë shumë përndonë dhe këtë vijë sëmë që vëqë nësë njësë një paska të zëmë në të shpisë të amë. Unë dërështë të së shahët. Unë dërështë ata një hapi familje stashë. Sa shkë familje ma mirë vetë se sa ata. E këmë rejë shumë keshë. Pa është nuk u dizme më shku në nësë mënyre. Kape dhe qëhet e shpija vetë, edhe me hëtë dite me mire, bafë e u krybuna. Po menem të, hupa, po të kazë dhe të hupa. Se një normal që të se gëshbo, ku anë e prenaj ato manë, edhe këmë të dhe një gjëgjë,
Se një e normal që atë së duzë më shkue. Po kështu si halk me dopt. Gjukatët? Gjukatët. Po është asë dretën gjukatëse? Nuk është mendoj kompetencën time për ta thonë këtë. Shumit e rase, gjukatët nuk janë efikase, nga se gjukatët nuk përbohen betëm në rasin e të duhet familjet. Ne e Kosovë kemi dikur 7-8 dam të cilat endë nuk e zhjedhë edhe nuk ka shansa të zhjedhë. Pa gjukatët, mos edukasiteti i gjukatët, këtu ndikon të zonë në zhugurimin e këtinumi. Gjithmonë me program vjetor, këto raste, sikur se edhe disa rastet në gjajshme, i kemi përcaktue si land prioritare përcaktim dhe mendosje tyne. Disa raste kemi ku gjyqtori nuk është shumë korekt, mund të jetë një ashëm, sepse bazohet në bazën ekonomike të femrës dhe shumicën e herave kamja mund të humbe dhe femit e saj, edhe pse është e drejtë e saj ligjore. Kemi rast për shambull që grusju ka dalën drejta e alimentacionit e kur asni cent nuk e ka marrë prej ati alimentacioni. Kemi rast kur nonës ju ka dhone drejta për mi po fmit qdo dy ave, sot e 60 kur, asë një kontakt fizik nuk ju ka po, dhe me thonë, këto e në krejt defekte që bohen ati në gjukata. Kemi raste kur përshemë në raste të vetë mbrojtjes, gruja dënohet dheri në 30 vjetë burg, sepse mbyt burin. Por nëse burin mbyt grun, gjukata u gjithmonë në rastin e në përkrajt të rastit, në anën e burit, dhe më thëmë edhe buri shkon me 1-2 vjet në burg edhe e kalon këtë kohë të dënimit. Bua këtë dënimit më ka ndonë dhe më shumë për qëta. A di kolla që u bon, 30 vite që më dhanë. Po, unë e të radzojë në pitu të kumë. Që po qyë, qatë që në tumë të adem, që po qyë të dhe... Qysh e ka meritu së dënë? Se mu 18 vjetë më ka mojtë në burg edhe plus e rejhne e gati për vdekje, veç e së më kam hytë aji, gjithë më dojnë. Hupa, kër e puna për më maledzue akt akuzën, unë e hupa kret, kër më tha 6 muje ki për kanësje, për lëndim të letë e kije 3 vjetë, zënëhem e ki 5 vjetë nuk isha të manë. Aho, nuk më përne këtë rëmëni. Ka shumë me policin të purtë, edhe që nga që të purtë, e përvesë atë në është, dëshka është, ja nuk jam mirë, të është, nuk po mujë mi ditë, është, so vjetë bërë me dhanë, të avallohaj, fa 8 vjetë, e 6 mujtë atë i kanë dhanë. Thasha, Allah i lë, thë, pa se njëra, është pasha zotë, është më ka upë të rëmëni. Në që është isha dish të kretë, dhe ke edhe me pas mardhënje, dhe që është të ka bërë. Sërë në ka rej, aje që është të me ka bërë. Me dhëmë, në më dhënë e ke, s'kisha që me bërë. I thashtë ndërurit gjëkasë, asë më si më besë mu, asë më si më besë grusë, bane ekspertizmën, këfë që dhenë, delë që e kamone e kumbo atë fardënimi, ama burgën jo së në taku pëmë edhe më shumë bërë. Ne gjithmonë si masë kemi sjellje në gjukatës shkallës dytë, e cila në rastet tona, muj me thonë që në rastet matë mëdhaja i ka vërtetuë. Dhe kjo për ne paracet një arsytim që kemi pas një
politikë ndëshkimore adekuate në këto raste. Në pasi dikush se ona, qëka gjenim si shalla? A e rejë që kjo ambasador, ja që nëmë në rejë e boni grun, lamë e boni, pëse që fru të vëndim, për shka? Pëse që fru të vëndim atë jajt, për shka? Pëse e shtu ajo ambasador, ajo, ta manë burë, ata kanë njëgjë drejtë, edhe i thetë vjezëmi, hajde ka, ata ka bupo, hajde hem këtë në ekspertizmë. Qështë mujtë me bo ekspertizmë, përre më gustan për reje, a s'ka mujtë me bo në ekspertizmë në autonomo, që ka të mërmanja? Kemi rase, për shumë, kur dhunë shtrojnë edhe personalitetet publike Kosovë, kemi rase kur dhunë shtrojnë, të thonë, personalitetet që jenë pushtetajnë, edhe të gjukatë, të thonë, o shumë kujdeshme se si do sillet ndaj atij personi edhe gjykata në rastin edhe e fut lëndën në TP e hesh lëndën edhe ajo më on ka pasur atje. Do të ishte mirë që gjykata të procedoj me kohë gjitha rastet. Do të ti kryej të gjitha lëndët në një afat të arsyeshëm kohor, sepse ju e dini që drejtësia e vonuar mund të jetë shpesh edhe një padrejtësi jo vogël. Janë që të do përdojnëm për shamon që të kohën kohëshën, janë përdojnëm, e ka kysë supremen, ja ka jek ka 2 vjetë e gjysh, në të ka jek 3 vjetë e gjysh, edhe e mitën aja, edhe ka posë në 3 rejtë në tonë, ja ka jek këtë njime, më në dhru të amë në shkreti, bërë më në zonë, edhe mi hongarë në 5 vjetë vërë, ndë lëshëtohë një me i Kosovës. Po më dërë me rëmën që jam, besën e që jam, edhe po më ndërbu, jo që po të më liftu, a po më një liftu i kërë, po më besën që po më bërë një arka, për që të Kosovë e rëmënë, e më marë në mirë, po më që të jo, marë, në kështë të gjerë. 80% të aktiviteteve thoni në veprimi tonë bazuar për në realizu objektiva që këna përcaktu në strategjën dhe thimë për andalimi. Me kalimin formën për aktivit veprimit policisë tonë, atër na do të pamundsojmë aktive tilë që në vepru në Kosovë. Hetimi konsiston kryesisht në masat fshehta të hetimeve dhe vëzhgimit të cilat parashihen në kodin e procedurës penale. Për shembull, fillojmë me përgjimin e telefonave, me kontrollimin e dërgesave postare, me kontrollimin e rrjetit kompjuterik, me kontrollimin e gjirollogarive të ndryshme, me simulimin e blerjes së viktimave, me simulimin e ose me hetimin e msheft ose me vendosin e mjetëve të përgjimit në përvende publike ose private. Janë tri sankcione penale, nëse më të themë kështu, të cilat duhet me i mendu mirë trafikanti se a është i gatshëm apo jo të merret me trafikimin e njerëzve dhe çka ndodhë. Nëse dikush ikë dhe është i akuzuar për këtë vepër penale ku parashkrimi do të vijë deri në 20 vjet, atëherë parashkrimi i kësaj vepër penale është shumë i gjatë dhe njerëzit nuk mund të qëndrojnë atë gjatë në arrati. Duke u fshehur, duke ikur. As më tepër, kur sot Kosova është në bashkëpunim shumë të mirë edhe në shtete tjera, dhe kemi mundësi që përmes fletë rështimeve që i lëshojmë, ne u kërkuaj pasëm në gjdo vend botës, dhe nëse ajë përshamu të azom arrestohet në një vend të Evropës, në kërkesën tonë e ka mundësi të ekstradohet në Kosovë dhe përsëri të gjykohet në Kosovë. Bërgjim në shumë pak për ta. Sot më kanë bërë mua tjetër, ditje bërë të dhe kujtë. Lusë deputetet që të përgatitemi për votimin e projektligjit në tërsi me amendamentet e miratuara. Votojmë tash. Ju falënderit. Konstatoj se me 61 vota për, 1 kundër dhe 1 abstenim, Kuvendi miratoi ligjin për mbrojtjen nga dhuna në familje. Ju falënderit. Unë jam optimist se në gjithat zhvillimi i klimit në qytetet tonë nuk ka shkuar aq fort dhe nuk është i përmasave të paluftueshme. Gjithë janë në fazën fillestore me organizimin, grupimin e arrestimit të
kriminalve që mirën me aktivitete kriminale, edhe besoj në fuqinë e shtetit tonë, besoj në fuqinë e institucioneve tonë, besoj në përkushtimin e motivimin e institucioneve tonë të fillu prej qeverisë edhe të përfundu me policinë që na do të kemë fuqi me luftu krimin edhe me konën me vend e sigurt shtetit jonë, me vend që do të mund me jetu qëtëtarë të lirë dhe mos të shfrytëzohen dhe mos të kashpërdoren prej askujt e as prej kriminalve që mirën me trafikim po edhe me vepritari tjera. Sukseset e një shteti nuk matën me sa raste i ka strehu, sa raste i ka ofru ndim, sa raste i ka qunë në proces gjyqësor, sa raste e në zgjedhë përmes procesin gjyqësor. Sukseset e një shtetit gjithmonë llogaritet sa raste i ka parandalu, qofta jo viktime trafikimit, qofta e viktime dhunës në familje. Se do të tëtë e ke parandalu një plagë e cila mundet me mbet ta njetën kujtesin e asoj vajzë, asoj grua. It's the same thing as health. It's better to have prevention than to be sick. So when we think about these individual women who have been really subjected to what in my mind is really modern slavery, which is unimaginable in our days, it's not just the physical violence, it's also the psychological trauma. Kam keq përdor me dhunë, pas që këtë herë jetë mëllë, a që dhunë të mëllë që ku pasë. Zotit me me fdje katë moment. Kisha mujt vetë vetën atë moment, ku në qyra atë moment që shme pështu jetën që shme s'kum pas tjetër rrugë talje. S'kum pas tjetër rrugë talje. Rasti në arani atë katër persona që nuk konditën, nuk konditë vetë. Kun pas dhe imë gjithë malë. Kun pas shumë dhe imë gjithë malë. Aqë kam qenë të hikë të dinë. Unë dhe me pata shurë dhunës me zorë. Këmë ofrima më fjallëke. Tjetrit. Fati jam ka qenë që kam tëmë tu, që kam të tu. Ka qenë rast që mi kanë bilo dhe sytë, dhe që se ku pa personin me sy. Së në gjemi durë, ka qenë. Dhe në kërëalisht ka qenë. Nuk me përëndu, nuk me përëndu.
Συνήθεια, ατός, χουμπρίγε του,